Mëngjes, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit, ja ku jemi sot edhe në këtë ditë premte, ditë të dashuruarish, sepse është 14 shkurt, po që vetëm për dashuri kam frikë se nuk do të flitet në myni, ku pritet sot që të kemi në një tryes, ose në një panel të përbashkët, kjo do jetë edhe shpreha me sakt, presidentin Vučić, presidentin Thaçi dhe kryeministrin Albin Kurti. Ambasador Mal Berisha është në studio, mëngjes, mirëse erdhe. Mëngjesi. Ne në Ballkan jemi mësuar me gjërat pazakonta. Domethënë, natyrisht. Kjo lloj treshe është e pazakontë jo vetëm mes shqiptarëve, por edhe veç mes shqiptarëve dhe serbëve. Domethënë është një ku e diun se çfarë. Është besoj që është një certifikim ose vërtetim i asaj thënies së duke Churchill e ka thënë që në Ballkan prodhoi më shumë histori se sa të mund t'i gëlltisim. Kështu që çdo ditë prodhohet histori dhe kjo është një miku im në Kanada më thotë më merr malli për Shqipërinë se këtu në Kanada nuk ndodh asgjë. Si vetëm makina mund vras një dren në rrugë, domthonë kjo është ngjarja më e madhe që mund ndodh atje. Kjo është e vërtetë dhe aty ti me këtë adrenalin që mund të ishte mësuar këtu atje, mungon, dhe kjo është e qartë. Megjithatë, kjo histori ka filluar që ditën e djeshme. Po. Ambasadori Grenell është takuar dje me Hashim Thaçin dhe Hashim Thaçi ka pasur nota shumë të larta optimizmi, thotë që do të kemi marrëveshje të reja me Serbinë dhe po shkojmë drejt njohjes. Hashim Thaçi nuk para është personazh populist, në sensin që ti shprehje emocionet shumë hapur, domethënë përgjithsi është njëri flegmatik, domethënë. Por dje ka qenë goxha optimist, mua kjo më ka bërë shumë përshtypje. Në radhë parë, shpreson që sot do të ketë një marrëveshje të re, ashtu siç raporton dhe shtypi i Kosovës, dhe atë marrëveshje ta firmosi Albin Kurti? Tani, kam një merak shumë të madhë që ajo shprehja e vjetër latine e Romës, që divide et impera, ose përçaj dhe sundo, është një nga mjetet më efikase në luftën politike në këtë zonën ku operojnë dhe veprojnë liderit tanë dhe natyrisht ne jemi ose përfituesit ose dëmi kolateral i veprimeve të tilla në individet që jetojmë në këtë rajon. Ne ndonë që ndje kërkesën e Albin Kurti si kryeministër për të taku tre herë ka bërë thirrje që takoheshin kryeministri me presidentin ndje dhe a i ka dhe një justifikim që mund të jetë krejt normal, ka qenë fluturim ose ka qenë mjënin atë ko. Por neve në shkon menja, përse duhej të fluturon të presidenti dhe shkon të për një gjë kaq të rëndësishme në mjënin, pa e konsideru farë, ose pa e konsultu, ose pa e taku kryeministrin. Pra, kjo lloj përçarje, në fakt, kjo mos harmonizim i qëndrimeve për para gjigantëve të botës, sepse aty po flasim për një lehtësues të dialogut që është aleati jonë më i madh strategjik dhe fuqia më e madhe botërore, edhe përfaqëson fuqinë më të madhe botërore. Ky mos harmonizim fakt për mendimin tim nuk shkon në dobi të asaj marrëveshje që po flitet. Pra në qoftë se palët kanë drejtime të kundërta në qëndrimet e tyre, si mund të arrihet tek marrëveshja? Sepse në një marrëveshje dy palëshe kaq të rëndësishme, të dy palët duhet të kenë, secila palë duhet të ketë qëndrime të harmonizuara midis delegacioneve. Mund duket edhe pak asimetrik takimi, sepse Vučić më duket se shkon vetëm. Po, ne shkojmë me dy. Nësa nga Kosova shkojnë dy. Shqiponia, si gjithmonë, dhe me dy aty. Po pra, të dohet pyesje, dhe më duket sikur më tepër ka një ndarje mes shqiptarëve se sa një mos marrëveshje me Serbinë. Po pra, kthehemi përsëri tek ajo. Ai grup njerëzish të cilët nuk duhet i përmend me emër, por që tashmë gjithkush e din, të cilët filluan mini Schengenin, në ndarjen e Kosovës, dithirambet e vizitave pompoze në Beograde, deklaratat për para audiencave që ne e dum Kosovën të pavarën, edhe ne ja thamë mund shpi në shpellën e ujkut e thamat e dhe pastaj një loj shu hatërmetje e momentit dhe ndark pastaj kërcehen kalinkat në Beograd,
Këto, nuk i hanë paktën një shqiptar i Kosovës ose i Shqipërisë, ose një shqiptar në përgjithësi, kudo që jetojë, me një inteligjencë fare minimale, nuk i gëlltit më ato. Pra, ai lloj përçarje ka filluar dhe uroj që të mos demonstrohet edhe në Myni, në qoftë se një Nepal ka arritur një marrëveshje të fshehtë, siç është folur deri tashti, me vendim marsit, pa djenin e palës tjetër që sa po ka marrë pushtetin, pastaj aty me siguri që do kemi një qëndrim të kundërt mbrenda delegacionit të Kosovës. Te ky grup është dhe ambasadori Grenës? Po. Jo, flas te ky grup është dhe ambasadori Grenës? Po, unë mendoj se ai është i deleguar, do njeriu më kompetent, ai është sepse jo, është te ky grup që aspiron për ndarjen e Kosovës. A nuk këtë nuk mund ta them, nuk di që ai të ketë shprehur ndonjëherë që jam për ndarjen e Kosovës, por Vučići dhe Thaçi bashkë me Edin ton këtu e kanë shprehur atë, nuk është se nuk e kanë rrit, bile kanë ata zëdhënësit e tyre, si që është ai Haxhiu, që në delë për ditë në televizor këtu edhe në jepë mendime edhe për politikën tonë mërëndshme, a i ka dalë me shkopë në dorë, me stekë në dorë, dhe nga ka të regu që për 4-5-6% të territorit, po, të territorit të Kosovës, që ose i apim. Batoni e shqyetari Shqipëris, mund të flasë për politikë në mërëndshme? Unë mendoj që a i shqyetari Shqipëris, por nuk mund tjetë a i zëdhënës për fatin tim, edhe të qytetarëve. Ka zakon batoni atë, po edhe unë mund të flas për Kosovën. Jo, edhe ju jepni shumë akses njeriu të tillë i cili ka një stigëm të madhe në mbi vete, e cila në fakt njerëzit në Kosovë si ai nuk lejohen me dalë në rrugë, jo, me dalë edhe me dhënë mendime në studio televizive kaq në mënyrë të. Se nuk dua të flas për batonin se nuk kam marrëdhënie të mirë personale me të dhe do të duket sikur shfrytëzoja minutazh televiziv për batonin. Tani Presidenti Thaçi ka thënë, ishte një takim jashtëzakonisht efektiv, mbasi është takuar dhe me Grenelli. Ne do lëvizim në marrëveshje të reja pas arritjes marrëveshjes linjës Prishtinë-Beograd. Do të kemi angazhime të reja për linjën e Kurudhore. Do punojmë si institucione që të arrijmë marrëveshjen finale si dy vende të pavarura. Është fakt që kemi një dinamik të mbështetur nga Shtetet Bashkuara dhe po ndodhin gjëra të cilat dy dekada më herët nuk janë menduar. Dhe ka thënë, Kosova do të lëviz drejt një perspektive të sigurt, me hapat sigurt që t'jemi pjesë e NATO-s dhe bashkimit të Europian, dhe aspirata jonë është që t'jemi pjesë e organizatës së NATO-s, ma dje për pas pastaj ka akuzuar bashkimin Europian, dhe themi ndjehemi të tradhtuar dhe ka çështjen për liberalizimin e vizave. Pa. Ajo që kam bën përshtypje është që ai thot ka një gjiro më të shpejt motorash, sepse tashmë ne na mbështesin Shtetet Bashkuara. Pra, idenë e Hashim Thaçit, ose projektin e Hashim Thaçit e mbështet Grenelli, administrata Trump. Kjo është ide. Dhe sot Albin Kurti ka shumë gjasa që të shkojë atje dhe të vendoset para faktit të kryer, sepse çfarë ka thënë Grenelli mbas takimit? Ai ka thënë të njëjtën gjë që thot gjithmonë, thot të hiqet taksa. Po. Dhe nuk ka reciprocitet thot. Hiq taksën, pastaj ja të flasim për biznes. Kjo që lezuat ju nga ambasadori Granell është shumë e amël, nuk mund të jetë më amël se sa kaq. Por ne nuk shohim asgjë se cili është çmimi i kësaj. Cili është çmimi? Marrveshja pra do ketë sot. Marrveshja hiq taksën, ti pra, do të bëj marrveshje për kurudhën. Nëse është vetëm taksa, kjo është çdo gjë është në rregull. Nëse është vetëm taksa, natyrisht. Nëse taksa që nga ajo që ka pengu njohjen e Kosovës nga Serbia, sepse pa njohjen e Kosovës nga Serbia, asnjë nga ato nuk realizohen. Edhe ajo e fluturime ajrore, unë dia kam thënë një studio tjetër, nuk besoj se shqiptarët e Kosovës ishin aq të dëshpëruar për fluturu drejt Beogradit me aviona, sepse kanë makinat edhe shkojnë më shpejt. Po, domethënë, ajo është një... Jo, në qofse është një linjë, thjesht Prishtinë-Beograd, s'ka asnjë kuptimi. Po. Në qofse është frytëzimi i hapësirës ajrore, kjo ka kuptim. Po. Është e vërtet. Megjithatë nuk është aq esenciale. Megjithatë amerikanët e kanë parë si shumë të rëndësishme dhe e ka përshëndet vetë presidenti Trump dhe një gjë që përshëndet presidenti i Amerikës natyrisht ne do ta përshëndesim 100 herë. Problemi është që ato që thot ambasadori Grenell janë aq të bukura sa janë tepër tambla, por në realitetin e Beogradit dje sot dhe nesër ka një qëndrim tjetër. Ilija Dačić dje ka deklaru që nesër do t'i, në fund të kësa jave,
ne zbresim numrin 18 të njohjeve të Kosovës. Pra, ata presin që deri ata vazhdojnë. Në fund të kësaj jave të zbresë edhe një njohje tjetër dhe tha që nga viti 2014 kur e kam marrur drejtimin e Ministrisë Jashtme deri sot 18 vende janë tërë. Kemi hek 18 vende nga njohjet e Kosovës. Ndërsa vet Vučić pas takimit që ka pasur me Grenellin ka thënë, po më do i kthehemi dialogut thotë, po pasi të hiqë taksa. Tani kjo është bërë si ajo si një nyë gordiane punë e taksës. Më mora, në gjithë të lojë bisede, Thaçi duket optimist. Tani, ato që din Thaçi nuk i din kërkush tjetër, përveç ata që negociojnë me te. Naturisht që unë mendoj që venja taksës ka qene që e ka akseleru, e ka gjeneru, e ka leviz gjithë të situatë. Dhe në qofë se paska qenë kjo taksë problemi vetëm i njohjes së Kosovës nga Serbia dhe avancimi i saj drejt NATO-s, drejt Bashkimit Evropian, drejt heqjes vizave, atëherë natyrisht që taksa, me sa duket, deri tani ka kryer atë, si më thon, misionin e vet, le të hiqet dhe le të shohim. Por në qoftë se hiqet taksa dhe ata vazhdojnë mas i javë të thonë se kemi edhe numrin 19, sepse shpresojnë që të kenë edhe njohje tjera që do zbriten nga lista e njohjeve të Kosovës, atëherë unë mendoj që është një udhëtim drejt askundit. Ndërkohë, Albin Kurti dje, ka dërguar të letrën që ne e dim, dhe ka thënë një kapacitetin ton intelektual dhe patriotik. Po. Ja një Thaçit. Po. Kapacitetin intelektual dhe patriotik. Janë dy pika që s'ja ka një kur në opozit. Tashmë, merë pushtetin dhe ja një. Po. Kjo shihet si një ndryshim qëndrimi. Po, unë mendoj që të gjithë liderit në gjithë botën, por nërdve qëndë në botën shqiptare, vinë në pushtet me premtime shumë të mdhaja, me parula, me të cilat pasaj naturisht në kushtet kur janë në zyrë, do t'i moderoj. Dhe naturisht edhe Albini do t'i moderoj qëndrime, sepse në qofse i zbaton parimet me cilat ka ardhë në pushtet dhe ka marrë votën e zgjedhësve në Republikën e Kosovës, nuk besoj se do të mund të ulet në tavolinë me ndokën, sepse ai ka ardhur me parullën e Shqipërisë madhe, me flamurin e vetëm kombëtar, me gjëra të cilat janë shumë joshse për votuesin. Por natyrisht pastaj pragmatizmi përvalon kur ata janë në zyrën e kryeministit, jo më në zyrën e liderit të opozitës. Ai ka shkëlqyer si lideri opozitës për 20 vjetë, ashtu do shohim si do shkëlqej si kryeministër. Shoqi, nuk dje ndonjë simpati të madhe për Albinin. Edhe një herë lutem? E shoqi, nuk ke ndonjë simpati të madhe për Albinin. Jo, jam shumë i ftoft në vlerësimet ndaj tij. Kam simpati për qendresën e tij, absolutisht po. Natyrisht është i paprovuar në pushtet dhe është krejt ndryshe të jesh në opozitë edhe të bësh atë që ka bërë dhe mjetet që ka përdorur, të cilat ngaherë i kanë tejkaluar dhe masën, por është krejt ndryshe të veshësh kostumin e kryeministit edhe të ulesh të drejtosh shtetin që ka kaq shumë probleme. Kosova si shtet i ri nuk është një shtet i tillë që ka vetëm problemet e brendshme, problemet e integrimit, problemet e ekonomisë, problemet e biznesit, problemet e rritjes rendit. Është shtet që ballafaqohet me coptimin territorial dhe një shtet i ri i panjohur jo antar i Kombeve të Bashkuara, i panjohur nga numri i duhur i vende kur ka edhe këtë problem që është edhe tërësia e rritja e tërësisë territoriale ka probleme shumë më të mëdha se sa një lider që vjen në mënyrë demokratike dhe drejton në mënyrë demokratike, nëse don të drejtojë në mënyrë demokratike. Tani këta njerëz do shkojnë me ni. Dhe atje takimi, ose ajo pjesë, e paneli do jetë me dyert mbyllur. Do më ne, me gjas do t'i marim vesh gjërat mos me vones edhe gjysmake. Por janë pikërisht atje ku Gjermanët janë totalisht kundër ndryshimit kufive. E para dhe dyta, ambasadori Grenell nuk i emocionon dot me trupin e ti atletik si që bërin Prishtina apo në Beograd. Tani, unë pyes si diplomat. Mendon që do ketë një marveshje, apo do jetë thjesht një takim dhe kaqë?
Kjo është shumë vështirë me thënë, po unë duhet t'i referojmë edhe një herë Rambuje, se kam thënë edhe dje në një studio tjetër. Në qofë se ju kujtohet Rambujeja, marveshja Rambujes, në qofë se shkon e ledzën fjalë për fjalë, nuk i ka dhënë shqiptarëve asgjë më shumë se kushtetuta e 74-s e Josip Broz Titos. Është shkruar në të qartë që marrëdhëniet me jashtë të shtetit të arshëm të Kosovës që do jetë një autonomi brenda Federatës Jugoslave, e cila në atë kohë nuk përbëhej më nga Kroacia, Slovenia, Maqedonia dhe Bosnia, por vetëm nga Malizi dhe Kosova, por Kosova ishte autonomi edhe në marrëveshjen e Rambujes, a e thot që Kosova do të ketë përfaqësuesin e vetë, një në Beograd, do të ketë një përfaqësues në gjykatën kushtetuese, do të ketë një përfaqësues në gjykatën e lartë, nuk do të ketë marrëdhënie me botën, të gjitha koordinohen nga Beogradi, nuk do ketë ministër të jashtëm. Dhe shqiptarët, duke besu plotësisht tek vullneti i mirë, dëshira e Amerikës për të ndihmuar komunitetin shqiptar historikisht, kanë nënshkruar dokument i cili, në qoftë se do të nënshkruhej nga Miloševiçi, Kosova sot do ishte vend i autonom, nuk do ishte i pavarur. Sepse është një dokument i firmosur nga të gjithë përfaqësuesit e shqiptarëve të Kosovës, nga e majta deri tek e djathta, dhe nga qendra. Po më thuaj që unë nuk duhet të jem skeptik ndaj Grenellit. Pra, tani, cila është arsyeja që Kosova në fakt u bë e pavarur, NATO e ndërhyrja? Arsyeja vizuale, ajo që kemi parë ne, është Milutinovici, ja sa i kohë, kryeministër i Federatës Jugoslave, në cilën bante pjesë edhe Kosova, e shtypur dhe e pushtuar si që ishte, i hodhi letët në ajër dhe i tha që kjo është një mizerabel dokument që Jugoslavia nuk e nënshkruan kur. A i thanë mirë, në regull, nuk e nënshkrove, dhe mas disa ditë e shfarë ndodhi, u fut NATO në Kosovë. Tani, a jemi për para një faktit tilë, ku luet blofi, apo, gjithë gjë është kopsitur aqë mirë, sa vlezit tanë, Thaçi dhe Kurti, shkojnë atje thjesht për të nënshkru formalisht, se ende nuk e di. Falenderoj shumë për gjithë shka që komentuat në studio, dhe me gjitha për qëtësin, her pasere e thoni gjirat të mërshme në mënyrën më qëtë mundshme, gjë që ne tjerë duke kemi karakteristik. Po, unë i dashur Keli, profesor vetëm emnin tim, dhe flasë i lirë, nuk flasë emën të kërkujt, dhe nuk profesor e njëri që... Me gjitha ambasador është titull, do më. Nuk është se ta i që më dotë. Të falemderit Mal Berisha për pranin studio. Këtu po e mbyllim edhe për sot programin, e bashkë kemi takimin ditë në hënë, me që është ditë në një farë mënyre feste, uroj të kaloni sa më mirë. Bashkë mirë pashë.